Sali Berisha flet për herë të parë për ndarjen nga jeta të Bujar Nishanit. Ndihem krenar për miqësinë që pata. Kryetari Partisë Demokratike Sali Berisha ka folur për jetën dhe bashkëpunimin e tij me ish presidentin Bujar Nishani, i cili ndroi jetë ditën e shtunë. Berisha shprehur se ka humbur një nga bashkëpunëtorët dhe miqtë e tij më të ngushtë. Kryedemokrati thotë se Nishani është një figurë që kontribuoi me dekada për Partinë Demokratike dhe për shqiptarët. Bujar Nishani ka qenë një nga bashkëpunëtorët e mi më të çmuar, një nga politikanët më të ndershëm, një nga shërbëtorët dhe besnik të shqiptarët, një nga shtetarët më dinjitos të shtetit, një nga presidentët që i dha vendit nder çdo ditë që i përfaqësoi. Ai ishte gjithashtu ministër i drejtësisë dhe i rendit, detyra që i përmbushi me një transparencë të madhe me sukses të plot. Përveç të tjerash, Bujar Nishani këto 30 vite ka qenë një nga drejtuesit më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, deputeti i saj, drejtues i Degës së Tiranës dhe më vonë ministër dhe president. Është një humbje madhe për Shqipërinë dhe Partinë Demokratike. Për mua është një humbje shumë e dhimbshme. Të humbasësh një prej miqve më të mirë të jetës, të gjithë jetës time politike dhe ndihem pafundësisht i detyruar ndaj tij. Ndihem krenar me miqësinë që pata, bashkëpunimin e përkryer që kemi patur me njëri tjetrin. Nishani vdiq para kohe në moshën 58 vjeç, por ai la pas një trashëgimi të rrallë për të gjithë ata që e kanë njohur, tha Berisha.